Përshëndetje. U ritakuam përsëri bashk për temën shpreha e emocioneve në psikologjin për klasën e 12. Është një temë shumë interesante, paraprakisht. Ju keni bërë letërsi, dhe unë e di shumë mirë që personazhet më të rëndësishëm dhe më të bukur që ju adhuroni janë ata që i shprehin emocionet bukur. Në jetën tonë të përditshme kemi njerëz që dinë të shprehin emocionet. Dhe më sakta do thoja, dinë t'i transmetojnë ata me shumë pozitivitet, por nga anë tjetër ka dhe njerëz që nuk shprehin emocion, ka njerëz të mbyllur. Prandaj psikologët në mënyrë të përgjithshme kanë përcaktuar faktin që shprehja e emocioneve është e ndryshme në njerëz të ndryshëm, në popuj të ndryshëm, në kultura të ndryshme. Kjo do të thotë që ne si shqiptar jemi popull në fakt shumë ekspresiv, jemi shumë shprehës në emocionet tona, jemi njerëz që e shprehim hapur atë që përjetojmë në moment. Mund të jetë mirë, mund të jetë gabim, kjo lë vend për diskutim, po unë besoj që shprehja e emocioneve është një element shumë personal, ajsa është pastaj dhe social në raport me grupin ku ne bëjmë pjesë. Si mund të shprehim ne emocionet tona? Sigurisht që pjesa kryesore e shprehjes emocioneve sipas psikologëve ka të bëjë me anën e jashtme trupore, me mimikën, gjestet, me gjuhën e trupit, me zërin. Shpeshherë ndodh që njerëz që janë shumë të emocionuar kanë dridhje zëri kur flasin, njerëz që detyrohen të flasin para audiencave të caktuara sigurisht që duhet të ushtrohen edhe nga ana psikologjike për përballuar pak emocionet e forta që mund të pushtojnë personin kur është duke folur. Por në pamjet e njerëzve e kësaj vajze që kemi këtu, që është dhe në një nga tekstet e psikologjisë që studiohen në gjimnaz, tregojnë që emocionet shprehen shumë mirë përmes fytyrës. Nëse unë këtë cop letër me këto pamje dhe me shprehjen e emocioneve, do të kisha sjellë ju nëpër bankat tuaja ku jeni ulur në shkollë, jam i sigurt do t'i vinit emra këtyre emocioneve. Do t'i vinit emrin e duhur, dikush është e habitur, dikush është e zëmëruar, dikush ka neveri për gjën që shon, dikush është e gëzuar, dikush pranon, dikush nuk pranon. Shpreha e emocioneve sigurisht varet nga personi dhe pamja e parë, impakti i parë me një person sigurisht na shpreh shumë, na thot shumë për emocionin e tij. Por psikologët mendojnë se natyrisht që nuk është e lehtë të kuptosh një emocion, ashtu sikur se nuk është dhe shumë e vështirë. Problemi është i vëmë emrin e duhur emocionit që përjeton personi nisur nga pamja e jashme. Sigurisht që ky momenti emocional është në atë qast, sepse mund të ndodhë më pas, unë të kuptoj se nga e kam emocionin, dua në një moment të afshe emocionin tim, nuk e fshe dot, më kuptoj njerëzit që kam përballë, ndihem keq, filloj të mos jem, mos bëj gjën e duhur e kështu me radhë. Nuk është e vështirë ta kuptosh momentin e parë, po të mos harojmë që ka dhe njerëz që i fshehin shumë bukur emocionet e tyre. Sigurisht që kjo ka të bëjë në fakt jo vetëm me pamjen e jashtme, por duhet kuptuar pastaj dhe të hysh brenda në interpretimin e atij emocioni, siç tham herën e kaluar, për të kuptuar burimin nga ka ardhur dhe pastaj se çfarë lloj emocioni po përjeton pamja e individëve që kemi këtu pas meje. Shpreha më e bukur e emocioneve është me fjalë. Unë personalisht mendoj që njerëzit që shprehin emocionet me fjalë janë shumë interesant. Le të jemi në një mjedis në kafe, duke pirë një çaj të ftohtë, dhe dikush nga ne ka bërë një udhtim turistik. Dhe fillon të tregojë me duar, me këmbë, me sy, me një emocion shumë pozitiv gjithçka të bukur që ka kaluar. Sigurisht që në rim të habitur, duke parë ç'është kjo gjë kaq e bukur që ka kaluar ky shoku ynë ose shoqja jon, duke ditur nga ana tjetër që jo të gjithë ne kemi këtë mundësi për ta interpretuar kaq bukur. Fjala shprehje verbale do të thotë që njerëzit shprehin me fjalë emocionin. Ose vjen dikush në klasë dhe thotë: "Ej, pash një film dje." Isha në kinema, e keni parë filmin? Jo, thonë të tjerët. E di si ishte dhe fillon. Aktori kryesor ishte ky dhe bëri këtë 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 dhe me emocion të madh, na e përshkruan gjithë filmin në mënyrë fantastike. Jo të gjithë njerëzit e kanë këtë aftësi. Sepse normalisht ne jemi të ndryshëm, por këta njerëz janë shumë tërheqës nga ana sociale. Ke qeftërisht me ta, sepse në një moment caktuar ai gjen ta shprehë shumë bukur një emocion që ka kaluar, ndërkohë që një tjetër është totalisht pasiv, nuk merr pjesë në bashkëbisedim, nuk tregon asgjë nga ato që ka bërë. Kjo varet nga tipi, nga temperamenti i personit, varet nga formatimi që ai ka. Se prandaj kemi botën kaq të bukur kemi thënë, që në filozofi e jo më në psikologji, sepse njerëzit janë të ndryshëm nga njëri tjetri, ne jemi të ndryshëm nga njëri tjetri.
Në shprehjen e emocioneve, një ndikim shumë të madh ka kultura e njerëzve. Le të themi që emocionet parësore, si gëzimi, frika, trishtimi, zëmërimi, neveria, pranimi, habia, kanë karakter universal. Nuk ka individ të këtij planeti ku jetojmë në sot, që të mos ketë emocionet të tila, të gjithi kanë. Ama mënyra se si I përjetojnë ata këto emocione, ose se si e rëfejnë bukur ose jo emocionin e tyre ndryshon. Në kulturat të ndryshme, sot kemi një lloj unifikimi të elementëve bazë të emocioneve, paharruar që emocioni ka dhe natyrë personale. Emocioni është edhe pjesë e imja personale që shpreh në mënyrën time, që për ju ndoshta është e huaj. Prandaj, psikologët mendojnë që elementi I parë sot është elementi I karakterit universal. Nuk ka individ që mos ketë emocion, nësa njeriu është I shëndetshëm psikologjikisht, ndërsa ai është I zhvilluar në inteligjencën e tij aq sa duhet, patjetër ka emocion që I shpreh në mënyra të caktuara që ne thamë, ana e parë ishte mënyra verbale. Kultura sot dhe shprehja e emocioneve ka dy prirje të caktuara. Përveç asaj që çdo njeri në këtë botë ka elementët e kulturës së tij dhe mënyrën se si shpreh emocionet, unë do thoja që ka dhe element shumë të veçantë në kultura të ndryshme. Çdo kulturë ka krijuar mënyra emocionale në ngjarje, situata, në rrethe shoqërore të caktuara, të cilat nuk I kanë kulturat e tjera. Për shembull, në qoftë se ne kemi pasuruar dikur elemente kulturore për shembull dhe shqiptarët dhe në gjithë botën ekziston që në një funeral për shembull ne nuk mund të qeshim. Funerali, koncepti I vetë një grupimi njerëzish që përcjellin për në banesën e fundit një individ që ndahet nga kjo botë, nga kjo jetë, sigurisht që ka një emocion bazë trishtimi që dominon. Por në të gjitha kulturat ka një lloj marrëveshje le të themi sociale që emocionet shprehen në vende të caktuara. Nuk mund të qeshësh në një funeral, ashtu sikurse në shumë vende të tjera të botës mund të kemi elemente të tjera të shprehjes së emocioneve që ne shqiptarët nuk I kemi. Por ajo që është e rëndësishme sot është që bota po shkon drejt një unifikimi. Jo vetëm bashkimi I Evropës, por dhe të qenit ju, nxënësit e mi të dashur maturant, qytetarë të kësaj bote, qytetarë të globit, sigurisht që ne do t'i lidhim elementet emocionale me njëri tjetrin. Shumë të rinj shqiptarë që kanë shkuar për të studiuar jashtë Shqipërisë, që janë arsimuar, që atje punojnë sot dhe janë shumë suksesshëm, kanë marrë nga kultura atyre vendeve, nga kultura atyre popujve dhe në shprehjen emocionale, mënyrën se si shfaqin emocionet. Ne shqiptarë, duke qenë më ekspresiv, jemi popull I dashur me gjithë të tjerët, ndërkohë që mund të ketë elemente të kulturës të tjetër, të vendeve të ndryshme të botës, por flas për vendet skandinave, për vendet që kanë klim edhe më të ftohtë e të tjerë, të cilët kanë emocione pak më të ngurta, janë pak më të ngurtë sesa ne. Por ata emocionet I kanë, mënyra e shprehjes të tyre është krejtësisht e ndryshme nga ajo jona. Kështu që jeni të qetë se çdo njeri ka çdo individ ka emocionet e veta. Absolutisht thon psikologët, ideja është që përmes skemës dhe figurës që keni në sliderin këtu, sigurisht që gjithë njerëzit e kësaj bote bashkohen në emocione, se I kanë të njëjta, por kanë dhe diferenca të shprehjes së tyre në mënyra të caktuara. Si mund t'i kontrollojmë ne emocionet tona? Më ka ndodhur shpesh në përvojën time si mësuese që nxënës pyes nga vendi ku janë ulur në klasë, nga mundodhja e tyre, besoj ju ka ndodhur dhe juve, por ka dhe raste që nxënësin e ngrenë në tabelë. Ka për ju shumë adoleshentë që janë shumë emocional. Dhe nuk emocioni I bën që të harrojnë mësimin dhe shpesh ato zysha harrova, unë mësova po e harrova. Është krejtësisht e pranueshme psikologjikë që kjo mund të ndodhë. Sepse ka njerëz, siç mund të jeni dhe ju ende të pa formuar plotësisht në karakter, që nuk I kontrollojnë dot emocionet e tyre. Dhe psikologët thotë që ne t'i mbajmë në kontroll, duhet të njohim shumë mirë disa faza në për të cilat kalon emocioni. Emocioni nuk është njësoj që në momentin e parë që vjen ngacmuesi në trurin ton, deri në momentin e fundit ku ai emocion nuk ekziston më. Për shembull, psikologët mendojnë që në fillim fare pas kur ne marrim një ngacmim nga jashtë, ndodh që përpiqemi ta maskojmë.
ta fshejmë emocionin. Njerëzit ulin syt, fillojnë të mos e çojnë mendjen shumë tek ai ngacmuesi që mund të shkaktojë këtë emocion. Pastaj fillojnë të ndjejnë dridhje sepse ngacmuesi është shumë I fortë, fillon intensifikohet, rritet niveli I emocionit, na skuqen faqet, djersitemi, na dridhen duart, fillojnë të fërkojmë duart me njëra tjetrën për të shpëtuar situatën sado pak. Dhe me intensifikimin emocioni arrin në shkallën e tij më të lartë. Më pas tek ne, pasi ka mbaruar dhe efekti I veprimit të parë të ngacmuesit, emocioni fillon të rrallohet. Paksohet, ne fillojmë të qetësohemi, paksohet skuqja, paksohet djersitja e trupit dhe në fund fare ky emocion neutralizohet. Figura e pokeristit për shembull, e atij që luan poker, është përmendur në psikologji si tamam fytyra e një personi neutral në emocion, që nuk shpreh asnjë gjë për hir të lojës dhe për hir të emocioneve të tjera, të individëve të tjerë që mund të jenë rreth qark. Natyrisht që këto emocione që kalojnë në këto stade, ne mund t'i kontrollojmë. Është I vështirë ndoshta momenti I parë, por me kalimin e emocionit në faza të tjera sigurisht që ai mund të jetë shumë I kontrollueshëm dhe shumë pozitiv për ne. Duhet ta ndjejmë që ne mund t'i kontrollojmë emocionet. Ka të bëjë pak edhe me vetbesimin e njeriu për të mbajtur fort emocionin dhe për ta shpjeguar atë. Mbarimi I një emocioni nuk do të thotë që ne mbaruam dhe s'kemi më për sot emocion, no? Të jemi të qartë, neutralizimi vjen sepse ne përmes emocioneve dhe ngacmuesve që zvendësojnë njëri tjetrin, kështu ndodh dhe me emocionet që zvendësojnë njëri tjetrin. Nëse kuptojmë se çfarë fazash kalon emocioni, dim ti menaxhojmë mirë. Ne në shkollë mësojmë, ju bëni shumë aktivitete në shkollë, ne ju vëmë shpesh përballë njëri tjetrit përmes diskutimeve, debateve, mënyrës së të mësuarit, mënyrës së dëgjuarit të mësuesit duke qenë aktiv dhe ju. Kjo ndikon drejt për të drejt nga pikpamja psikologjike, që ju vetë të monitoroni emocionet tuaja, të mësoni vetë vlerësimin, të mësoni dhe të folurit në publik, të folurit me të tjerë, dhe kështu merrni hapat e para të qenit persona shumë të rëndësishëm më pas, ku të dini të monitoroni mirë emocionin tuaj, sidomos në dy fazat e para që unë përmenda pak më herët. Shpresoj të kem shkaktuar emocione pozitive, psikologjia do na ndihmoj të jemi shumë pozitiv deri në fund. Unë ju falenderoj shumë me shpresën që këto emocione ju I keni në telefonat tuaj celular. Shumë prej jush ja dërgoni në formë pozitive, shokëve, shoqëve, por edhe unë kam marrë nga ju. Emocionet të tilla, kjo të regon që ju keni kuptuar dhe pa bërë psikologji që emocionet janë njerëzore. Luma e që diti shpreh dhe të jetë pozitiv. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim orën tjetër.